Rruga Rëshem Bukmirë, ndërtuar nga kompania turke hidrocentralit Aenas Energy, ka pësuar dëmtime të shumta si pasojë e rrëshqitjes së tokës. Banorët protestuan fillimisht para bashkisë e mandej tek diga e hidrocentralit. I bajthirë e kryetarit bashkisë të venje dorë me njëherë në këtë problem. Andi problem ashtë qëtësus për zonën, si nuk a pa në njëherë. Atu prit nga dita, nga ora në orë, se kur për një gjithë lojmi i zi, i ramjes makinave në ngërmin. Me i disfat këtë të madhe, shysh me devimin e rrugës, me blokimin e digës. Ne nuk kemi gjithë asë lojë zgjidhje, asë ke firma, asë ke bashkia. Faj kryesor është i kryetarit bashkisë, se e ka marrë në dorëzim rrugën. Roli i kryetarit bashkisë është rol regulator, me nërmjetësu me një mu zonën. Përfaqësuesi i kompanisë turke premtoi se rruga do rikonstruktohet së shpejti. Se kanë filluar punimet dhe nuk do të ndërpritet derisa të përfundojë rruga. Edhe shirat e dimrit nuk do të zgjatë rrugën pa përfunduar. Aksi rural Rëshem Bukmirë me gjatësi 16 km, që shërben 6000 banorëve të njësisë vendore Kaçinar, u përmbyt nga diga hidrocentralit në vitin 2017. Në atë kohë, kompania turke ndërtoi segmentin e ri që lidh banorët e fshatrave me qytetin e Rëshenit. Brenda 5 vitesh, traseja pësoi çarje e shembje duke nxjerrë në pa punimet pa cilësi.